themi veriore e Didiakës, dhe gjithë këtë që ju shihni deri në miz, që është me ata në kodrës, në kraun tjetër, buzë kënedës. Dhe që gjithë problemin e jashtë zakonshëm që ne kemi të furnizojmë. Se do të furnizojmë me ujë të ëmbël gjithë. Ky ishte kusht, rehabilitimi i këtij rezervuari ishte kusht për i digës këtij rezervuari ishte kusht për projektin për financimin e Bankës Botërore për të gjithë projektin. Sepse është vepra kyç e kësaj skeme, se kjo është skemë komplet e ndryshme nga skemat e tjera të Vladimirit. Natyrisht që ne mendojmë që e gjithë kjo zonë tani mund të marrë edhe një destinacion, e konsiderojmë si balkonin e Divjakës mund të marrë edhe një destinacion turistik, me thënë drejtën.